Gjykata e Kurbinit ka dhënë masën e sigurisë arrest me burg për agentin e forcave operacionale Jeton Lami, i cili ka ndihmuar një të shumë kërkuar të arretiset. Arrestimi i Lamit u bë me dije vetëm një ditë më parë, ndërsa u zbulua pas disa hetimeve që po kryen policia për zhdukjen e një personi. Sipas policisë, Lami ka shpërdoruar detyrën duke përkrahur dhe transportuar një person shumë të kërkuar. Pra Jeton Lami, përveç se ka mbajtur kontakte me të shumë kërkuarin, është bërë edhe shoferi i tij, duke e ndihmuar në arrati. Agjenti i forcave operacionale doli sot para gjykatës së Kurbinit me jelek antiplum, ndërsa mësohet se ai ka heshtur para togave të zeza.